Deniz Demiri dhe Ardian Serezi kanë mohua se kanë qënë ata autorët e vrasës së biznesmenit Memli Bengala. Burime nga policia e tiranës thamë për reportove se dy autorët e dyshuar nuk kanë pranuar të bashkëpunojnë. Nuk kemi lidhje me vrasin, mësojt të kënë thënë, Deniz Demiri dhe Ardian Serezi. Pa vërësirë se janë njërë me provat shkenësorit të policisë, të dy të arrestuarit kanë mohuar lidhje dhe bëra nga uniformat blu. Hetu e si dukan të reguar autorve shenjë gishteve që janë gjedur në makinën BMW që u përdor për vrasin e Begallës, të cilat janë të njëta me gjurëmët e Deniz Demirit dhe Ardian Serezit. Pikër ish kjo makin BMW, që është larguar pak sekonda pas vrasis së biznesmenit pran sheshit Wilson në Tiran, është sekuestruar nga policia. Aty janë gjedur gjurëm gishtash dhe më pas e tueset kanë bajtu në vëzhgim Demirin dhe Serezin. Në një lokal në zonën e kombinatit, sa po janë quar nga një bar kafe, e tueset kanë marë filxanët e kafe si u përdorën nga dy autorët e dyshuar. Më pas, gjurëmët kanë rezultuar të njëta me ato që u gjetë në makinën BMW. Kjo është një ndër provat e forta që ka në dorë policia tiranës, bashkë me një komunikim që Demiri dhe Serezi kanë bërë me njëri tjedrin, ku thonë se shpëtuam u arestuam personat të tjerë. Si pas policisë të tiranës, Denis Demiri dhe Ardian Serezi janë paguar për të kryer vrasin e memli begallës. Demiri ka që në rolin e ekzekutorit, nërësa Serezi në rolin e bashkëpuntorit. Për që shpëtuar arestimit, të dy autorët ishën veshën sportiv dhe përdorën një makinë me target të huaja, por që u zbuluan më pas nga jetuesit. Pisa kryusore e timeve për vrasin e memli begallës, është ajo e borxheve që biznesmeni u ka padur disa personave, jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytetet e tjerë. Autorët e dyshuar për vrasin e biznesmenit pritet që ditën e mërkur të dalin para gjukatës e krimjeve të rënda.